Mish Top Channel, mirëdita, mirë se vini në Shqipëria Live. Do ndalemi të flasim sot për dosjen e Ilir Metës, dosjen e çështjes së tij, por mbi të gjitha edhe të zonjës Monika Kryemadhi. Më herët keni pasur mundësinë të ndiqni edhe deklaratat të vetë zonjës Kryemadhi, po ashtu një seancë që është shtyr për në orën 13:30 minuta, kjo për shkak edhe të një përplasje që Ilir Meta ka pasur kryesisht me prokurorët e SPAK-ut, sidomos me kreun e SPAK Altin Dumani. Do ndalemi të flasim për dosjen, çfarë ka në të, por mbi të gjitha edhe për mënyrën se do të procedohet në vim. Në orën 13:30 sigurisht do të kemi lidhje direkte nga SPAK, ndërsa në vim do të kemi sigurisht edhe deklaratat që do të mbahen nga aty. Unë jam në studio me Endrit Çabanin. Faleminderit Çabani për kohën. Faleminderit. Spartak Koka, faleminderit shumë për kohën. Kam një lidhje direkte gazetarin Fatos Mahmutaj. Fatos, faleminderit. Përshëndes. Përshëndetje. Faleminderit. Nuk është se kanë munguar reagimet siç u thash nga të gjithë, por sidomos një reagim i fuqishëm ka qenë ai i Departamentit Amerikan të Shtetit, të cilët kanë deklaruar se kanë qenë në djeni, janë në djeni të arrestit të Ilir Metës, teksa ndër të tjera ata thonë. Ju referojmë tek autoritetet shqiptare për detaje të mëtejshme në lidhje me rastin në fjalë. Shtetet e Bashkuara e mbështesin për parimin e Shqipërisë drejt sundimit të ligjit, përfshir përpjekjet e SPAK-ut për të ndjekur penalisht korrupsionin në nivelit të lartë dhe krimin organizuar në përputhje me ligjin, kështu shprehur një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit në lidhje me interesimin e zërit të Amerikës. Së kujtojmë tu që ish presidenti i Republikës Ilir Meta dhe kryetari i Partisë së Lirisë është arrestuar të hënën me urdhër të strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Mirë, do të flasim për dosjen, çfarë ka në të dhe cilat janë pikat kryesore për të cilat edhe vetë zonja Kryemadhi në daljen që pati me gazetarët u shpreh se janë një mal me gënjeshtra. Nuk do doja të ndalesha konkretisht të përplasja e Metës me SPAK dhe Dumanin, por do doja të ndaleshim tek faktet dhe atë që SPAK pretendon se sipas hetimeve ja kanë dalë të zbulojnë. Koka, mendimin tënde tani. Po. Do marrim një nga një, fillimisht ato që kemi mundur deri diku të arrim tek dosja, se dosja është shumë voluminoze dhe më pas do më sqarosh për detajet. Ndalemi tek pika e parë. Atëherë, çështja e Qes Dias, përmaveshjen e Qesit me Dias, SPAK thot se ka administruar prova se Meta në kohën që ka qenë ministri i Ekonomisë dhe Energjetikës ka përfituar para në formën e korrupsionit nga biznesmeni Kastrioti Smajlaj në cilësinë e administratorit të kompanisë Dia. Këtu SPAK-u ka bërë një punë voluminozi, është kthyer hetimeve të 2008-s, 2009-s për zgjedhjet parlamentare, ku në një nga përgjimet që Prokuria e Tiranës në atë kohë kishte të dokumentuar, po më pas që është e upushua, ishte një episod ku Zoti Meta komunikonte në telefon me Zotin Kastrioti Ismailaj dhe i kërkonte 200.000 pa tjetër, pra për nesër, dhe është ndalur në shumë veprime të tjera hetimore për të provuar njohjen e mëparshme me Ilir Metës dhe Kastrioti Ismailaj dhe për të provuar veçanërisht ndikimin e Zotit Meta si pas pak në kërkimin e shumave monetare të cilat do t'i merte për kundrejt asaj që ai kishte negociuar me kompaninë Qes. Dhe një nga provat e tjera është e rëndësishme që SPAK e ka argumentuar duke cituar njërë drejt për drejt, është intervista që gazetari Fatos Mahmutaj ka bërë me Vojsava Ismailaj. Bashkëshortja e Kastriotit po, në këtë rast. Kolegu Mahmutaj, për ata që na ndjekin, po, i ka dërzuar SPAK ndjenjën time dhe mund ta sqarojë edhe vetë Fatosi po pjesën bruto të intervistës dhe ka shpjeguar dhe ato që nuk janë përfshirë tek intervista neto, në kënë ndalesa të flasë, janë faktet dhënat të cilat janë marë në raport me deklarimin e drejtant Priftit, të cilat si pas pak janë bërë në prokurorinë e Tiranës, ku argumenton përfshirën e Zotit Meta në influencën dhe i Zotit Kastrioti Ismailaj dhe shumë veprimet të tjera të cilat për këtë kohë televizive, do më thënë, janë, është shumë e shkurtër kohë televizive për të argumentuar, sepse vetëm gjitha, pjesa... Gjitha, po, dhe në fillim që do të shumë voluminozë, po. Dhe ne pundalemi të këto episode që SPAK-u ka përmbledhur në kërkesën për vlerësimin e masës së sigurisë ndaj Zotit Meta dhe zonjës Kryemadhi, ku vetëm për këtë pjesë për cilën ju përmëndët, për marrëdhënien me Qes Dias dhe influencën e Zotit Metaj për të favorizuar Zotin Kastriot Ismailaj për të mbledhur borxhet e Qesit, pra këtën këtë argumenton SPAK-u, është rreth 50-60 faqet e para, flasim vetëm për këtë marrëdhënie të detajuar dhe për ato
argumenta që s'pak ka tentuar të bindë gjykatën se provojnë implikimin e Zotit Medaj në korrupsion. Më qëndrë të qesdia, sepse këtu dua të ndalem edhe me Fatosën e ti bërë mirë që e përmënde. Dua të përshëndes dhe Anton Abileka, i cili na është bashkuar në bised. Anton, faleminderit. Mirë dita. Do doja të ndalesha tek Fatosi në këto qaste, teksa shoj vetëm një pjesë të shkurtër të dosjes, ti do ma sqarosh pastaj cili ka qenë roli juaj intervista me bashkëshortën e Kastrioti Ismailajt apo edhe po themi deri diku ajo çfarë keni dorëzuar në SPAK. Unë dua t'ju pyes për pjesën ku thuhet edhe në dokumentacion. Nesër në dark duhet të takohemi patjetër, më duhen 200.000 patjetër, mos harro. Është numri telefonit që aso kohe përdorej nga Zoti Ilir Meta, drejtuar Kastriotit. Më thuaj, çfarë ke dorëzuar dhe çfarë përmban intervista bruto? Që intervista bruto, kjo pasazhi i këtyre 100.000 euro, kjo nuk është pjesë e intervistës ime, të intervista ime janë përmendur në shifra të tjera, po kjo është pjesë e përgjimit që ka bërë në vitin 2008, që ka bërë Prokuroria e Tiranës, nuk është pjesë e kësaj. Tek intervista gruaja ka thotë Ismailaj, Gojsava Ismailaj, ka gjatë gjithë kohës ka folur dhe ka akuzuar Ilir Metën si një person që i bënte presion dhe shantazh burrit të saj për të përfituar shumë atë ndryshme parash. Pra, tek intervista bruto kjo, dhe më dhe intervista bruto është publike, gjithë kush mund të gjëjë atë në për, madhja është në për internetra, është let e gjithshme, kurse unë në SPAK jam të rritu për të folur për atë pjesën emocionale të kësaj dhe në qoftë se ta vini re, intervista ka tre pjesë, sepse për shkak të emocioneve që e përfshinin zonjën Ismailaj, detyroi herë para sere të më ndërpriste intervistën dhe ishin këto, do të thënë, ajo pretendonte se ishte nën presion të vazhdueshëm, rrezikohej jeta e saj, rrezikohej jeta e fëmijës dhe para shkak kishte zgjedhur një vend tjetër evropian për të fshehur dhe për të larguar nga Shqipëria, pasi burri i saj atëherë ndodhej në burg dhe ajo nuk kishte asnjë lloj pikë mbështetje dhe asnjë lloj pikë garancie, gjithmonë sipas saj, për të jetuar në Shqipëri. Megjithatë, roli juaj personal në çështje, në momentin që u thirrët në SPAK, cilat mund të kenë qenë pa dashur të ndërhyjnë në çështjet hetimore apo sekretet apo ato që ju lejohet ju të thoni. Ju kanë pyetur enkas vetëm për intervistën apo për detajet të tjera? Më kanë pyetur për intervistën dhe për detaje, do të thënë që ishin jashtë intervistës, pra pjesa emocionale e saj, pjesa se si reagonte, pjesa pra ideja a ju është dukur ju e kërcënuar apo jo? Të intervista është në tre copa dhe nuk është në një pjesë e tjera tjera dhe për këtë shkak ju kam shpjeguar sepse dhe nga intervista dalohet është minutazhi, domethënë është momenti i regjistrimit që ka pauza 10 minutë, një çerekorshe, janë ato pauzat e shkurtra midis pjesëve të intervistës dhe të gjitha ishin për shkak të emocioneve që përfshihej her pas here zonja Ismailaj dhe më detyron të ndërprisja. Fatos ka një pyetje Spartak. Jo, doja më shumë për ta ndihmuar në ato deklarime që ka dhënë në SPAK se me datën 22 janar 2024 Fatos Mahmudaj ka deklaruar në SPAK se gjatë zhvillimit të intervistës kemi patur rreth 3 ndërprerje të regjistrimit për shkak të Vojsava, se emocionohej dhe dilte nga vetvetja duke akuzuar Ilir Medën. Fatosi ka përmendur një detaj aty, ku thotë që nuk është në intervistën e publikuar bruto, ku ajo më ka thënë se Ilir Meda kishte fushatën elektorale dhe erdhi te Kastrioti dhe i kërkoi 300.000 euro. Kastrioti ja dha, ai me paturpsinë e tij dhe pangopsinë erdhi dhe kërkoi prap para. Kastrioti nuk i dha. I tha që nuk ka më para dhe kuotën time te partia e kam paguar. Më shumë unë sqaroj Fatosi, do të thënë për këto detaj që nuk kanë qenë te intervista bruto. Nuk doja që ti futesh aksaj pjesë, megjithëse është sigurisht ju respektoni pjesën e tek masa e sigurisë për këtë shkak në detaj që nuk doja që ti futesh, apo gjithsesi është publikuar tashmë është tek pjesa e masa e sigurisë. Pikërisht dhe do thoja mirë që nuk i kanë publikuar të gjitha sepse dëshmia ime është goxha e gjatë, nuk është një ata një pasazh kanë marrë. Dhe tani ajo zonja Ismailaj pra është pikërisht këto emocionet e saj që e ndërprisnin, pra ajo kalonte, dilte, vërtet dilte nga vetvetja, sepse ishte në një gjendje shumë të rënduar psikologjike, dilte nga vetvetja her pas here dhe më thoshte që
më kanë bërë presion, më kanë bërë shantazh, kanë kërkuar para atje, kanë kërkuar para këtu, kanë bërë... Do më thënë, janë disa detaje që nuk do kisha qef që ti ndaja, do më thënë, vërtet, për faktin sepse është pjesë e dosjes e timore dhe ato detaje ndodhe në dosjen e timore, dhe gjatë gjithë kohës që kam qëndruar me të, ajo gjatë gjithë kohës të njëjtën gjë më ka thënë dhe të njëjtën gjë, dhe edhe pse e kishte, do më thënë, një pjesë të mirë të asaj intervjisës e kishte të shkruajtur, pra një pjesë të përgjigjeve, vetëm për faktin sepse emocionoi dhe nuk ja dilte dot, do më thënë, kishte një lloj mlefi, një lloj, nuk e di, një lloj, le të themi, një lloj shantazhi që ishte bërë në mënyrë permanente dhe për atë shkak ajo dilte her pas here. A mund të bëj një pyetje, Fatos? Ku është zonja Vojsava Ismailaj sot dhe në dijenjën tënde, a është marrë nga spaku në pyetje për këtë hetim ndaj Zotit Medaj? Shiko, unë nuk dua të them ku ishte dhe ku e takova unë. Jo, ku është, jo ku e morë ti, ku është sot, në kuptimin, a ka pranuar të dëshmoj për spakun, jo për detajt të uaj. Pas asaj intervjiste, unë nuk e kam kontaktuar më nësë të drejtën dhe nuk e kam idenë ku mund të jetë, po e kam takuar në një qytet europian, largë Shqipërisë dhe largë Bruxellit, të më thënë, e kam takuar në një vënd që e kishtë zgjedhur ajo, dhe një vënd që për shkak të sigurisë së saj, për shkak të statusit të saj si azilante e tjera tjera, unë nuk doj që t'i futem kësa historie, sepse atë pjetën azilit unë e kam kaluar dhe vetë, dhe nuk doj që t'i futem fare kësa historie, se më vjen, sigurisht më vjen keq, është... Pra, Fatos, më falë nëse mundë. Dhe nuk doj që të them ku ndodhet, po për t'i përgjith pjetës e dytë të pyetjes tënde, nëse spak e ka marë, apo nuk e ka marë, Vojsava Ismailaj, në dijenin time, kam përshtypjen se jo. Po ka se ndoshta sot edhe shumë. A ka përfituar zonja Ismailaj azil, se besoj nuk është ndonjë sekret? Atëherë, në momentin që unë e kam takuar, ajo kishte vetëm rreth një muaj që ishte larguar nga Shqipëria, pra e shumë pak kohë, dhe ishte në procedurë azilit. Nuk e di çfarë ka ndodhur me të, sepse nuk ka... Shkratë të thotë që i ka mbyllur procedurat e azilit. Sepse në, le të themi, ajo nuk e dha intervjisën me mua për proces azilit. Jo, pa tjetër, unë dua vetëm të të pyes, andje ajo e kërcënuar, arsye pse ishte larguar... Më falë, lërë të mbaroj, më falë. Ajo ishte larguar nga Shqipëria për shkak të kërcënime dhe pretendonte për kërcënime dhe shantazhe permanente, të vazhdueshme, për lekët e të shoqit. Pra, i kërkoheshin para për të shoqin, i bësh presion për të shoqin, bëshin të gjitha këto, dhe ajo për të shkak ishte ikur. Ndërko, nëse ajo do t'i duaj intervista me mua për Brazil, ajo më thoshte merë dhe publikoje. Ajo nuk më tha të publikoje. Intervjisën unë e kam publikuar pas, le të themi, shumë kohë më mbrapa, një vit e pak më mbrapa. Jo, nuk pyetëm për këtë, jo. Gjithsesi, ne pyetëm më shumë për gjendjen e saj, jo për të ditur nëse është përdorur intervista me ju. Ajo nuk e kishte për provë azili atë, sepse kam përshtypjen se ajo provat e azilit i kishte në formë tjetër dhe kishte provat të tjera. Ju vetë me sy tuaj, pat ndonjë nga provat, ndonjë SMS kërcënuese, ndonjë, nuk e di çfarë mund t'ju ketë treguar ose? Jo, nuk i kërkova, do më thë, nuk i kërkova to, sepse më më intereson vetëm kjo pjesa që e shantazheve që ashtu, ajo e thoshte me zë dhe me figurë, si që shikoni, do më thë, në shëseri saj, figura, panja saj, me gjitha jo përpoj të ishte maskuar me syze djeli e tjera tjera, do më thë, edhe kamera të ishte flu, sepse nuk donte një panje të pastër të fitës, tjera tjera. Vetëm që ndro edhe pak, nëse ke pytje tjetër, t'lutem, Koka. Jo, pytje më shumë e kisha për pjesën e azilit edhe për pjesën e hetimit, sepse nuk e shoh deklaratën e zonjës Vojsava Ismailaj, pra që tjetë marrë pytje në 2024 dhe për ta kontekstualizuar. Pra që mendoj që është tjertë intervista ajo që ka? Po, sigurisht është e përmëndur dhe është përmëndur intervista që ka bërë Fatosi dhe me pjesën e siguris dhe raportin që ka familia Ismailaj sot, ndjetë e sigur, të është e sigur, ka kërcënime dhe qëfar ndodhë me familjen Ismailaj. A i qëndrojnë ata të njëtë si intervist dhe atyre deklaratave emocionale, sot që flasim, sepse intervista është bërë disa vide më për para. Kam përshtypjen se gjatë kohës që Kastroti Ismailaj ishte i Burgosur, është marrë në pyetje nga prokurorët për këtë çështje. Kam përshtypjen se është marrë në pyetje. Madje dhe dosja e tij hetimore, dosja pra për cilën ai është dënuar dhe është lënë në fuqi nga apeli vendimi i tij, kam përshtypjen se dosja ndodhet pjesë e fashikurit të spakut. Pra, kjo dosje është rifutur në gjykim, jo për të hetuar për të njëjtën
sepse ai ishte për korrupsionin e vet, jo për të njëjtën çështje, po për të tjera. Domethënë është një e lidh këtë, sidoqoftë ta bëjmë pak. M'fal. Ndërkohë, për sigurinë e tyre dhe për informacione të tjera rreth tyre, unë nuk di se nuk u mora më me atë histori dhe nuk më interesoi më që të merre ta. Sepse dhe sinqerisht, nëse do ta dija që do vija në këtë lloj forme, do ta kisha bërë asat intervistën fare atëre, sepse doja që të mbetesha në atë qetësin time, po ja, këto janë ato pjesa e punës, ato kusuret e punës së gazetarit. E them këtë sepse kemi një deklarim që është marrë zotit Ismailaj me datën 21 prill 2022 nga SPAK, dhe ku ka bërë një deklarim në raport me njohjen e tij me zotin Dumanin, në mos nga zoti me zotin Meta dhe për udhtimin që është kryer drejt Pragës, natë që SPAK-u argumenton se ka qenë një udhtim i mirë menduar dhe që Kastrioti Ismailaj ka qenë pjesë e delegacionit dhe ai thot udhtimin me Metën e ka mësuar atë udhtimin e Metës e ka mësuar atë ditë në aeroport. Kastrioti ka deklaruar se Ilir Metaj ka qenë i shoqëruar nga dy këshilltar të tij, ku njëri prej tyre i kujtohej se ishte Majlind Lazimi dhe tjetri Ilir Çiko. Nga takimi me Ilirin aty Kastrioti ka mësuar se Meta ishte i ftuar zyrtarisht nga qeveria çeke dhe kishte takime me kryeministrin çek, dhe zëvendës kryeministrin dhe disa ministra, vetëm 30 sekonda. Ilir Meta nuk ka marrë pjesë në takimin që Kastrioti ka zhvilluar me Çezin. Dhe SPAK thot, ndryshe nga çfarë rezulton nga faktet dhe provat e tjera të mbledhura si më sipër, konstatohet se ky deklarim i dhënë nga shtetasi Kastrioti Ismailaj bie në kundërshtim me tërsinë e provave të grumbulluara gjatë fazës së hetimit paraprak dhe të cilat u analizuan më sipër, ku ka argumentuar. Pra, në 2022-shin Kastrioti Ismailaj është tërhequr, është prapë nën presion dhe në frikën e familjes e cila i kërcënohej, siç ka dalë nga intervista e gazetarit guximtar Fatos Mamutaj, apo kemi ndonjë zhvillim tjetër që nuk e dim, sepse SPAK e sheh këtë kontradiktë të zotit Ismailaj në raport me provat e faktet të dhënë. Do vi tek ju edhe një herë tjetër, Fatos, vetëm dua të marr një opinion paraprak për çështje, po themi, jo kaq ligjore, juridike, apo të hyet kaq shumë dosje, se në vim do rikthehem edhe me kokën edhe me ju për çes diam, po dua t'i marr një opinion Enton Abilekajt dhe pastaj Endri Shabanit për atë çka pat sot. Enton, e kam dëgjuar edhe opinionin tënd, po ashtu edhe opinionin e shumicës për mënyrën si u ndalua Meta. E lëm pas këtë gjë. Flasim për dosjen, flasim për faktet dhe flasim për reagimet që erdhën, që nga përplasja e Metës sot me Dumanin, në e raportuar nga gazetarët, po ashtu edhe tek deklarata e zonjës Kryemadhi. Çfarë ndjesie të krijon dhe çfarë mesazhesh merr? Shiko, ne nuk mund të flasim dot për çështjen në kohën që aty është një çështje që jetohet nga SPAK-u ende në tim. Nuk duhet të merrem me themeli, nuk duhet të them që është i fajshëm apo i pafajshëm dikush. Sigurisht që ka provat pak kundërshtueshme aty që i përmendën dhe kolegët në këtë dosje. Duhet të parë se si do zhvillohet procesi. E rëndësishme është që kur bëhet fjalë për çështje të rëndësishme politike, të mos ketë gropa në për çështje që të krijohet ideja se ka një sulm politik. Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse këtu kompromentohet drejtësia dhe gjithë veprimtaria pastaj është në bumerang. Prandaj nuk duhet të ketë gropa, nuk duhet të ketë mungesa të fakteve dhe të provave në dosje, që gjithkusht të dënohet me të drejtë dhe opinioni publik vetë të jetë i bindur që kjo nuk është gjuhë dishtrigash, por është një vënie e drejtësisë në vend. Kështu që e vetëm ai që vlen në këtë rast, për ato që thotë për debatin mes Medës dhe Dumanit sot, fyerjet e tjera mendoj që unë kam qenë përballë zotit Meta dhe që kur filloi të sulmonte Dumanin me fyerje dhe i kam thënë që kjo nuk është sjellje prej politikani dhe nuk besoj dhe nuk e ndaj kur fyerje ndaj kujdo figure që kryen detyrën e vetë sa do me probleme, sepse marrëdhëniet janë institucionale, nuk janë personale. Edhe marrëdhëniet personale nuk fillohen në këtë mënyrë me fyerje dhe me dhomë psikologjike ose verbale. Dhe jam kundër çdo marrëdhënie të tillë, kuptohet. Kështu që mendoj që secili duhet të ndjek procesin, Meta, zonja Kryemadhi e tjerë me avokatë të tyre, të merren me argumentet, mos merren me fyerjet dhe me sulmet personale as me shantazhet,
deri në fund të derisa të marrin një përgjigje nga drejtësia. Nga ana tjetër është drejtësia që i takon të jetë shumë skrupuloze në akuzën që do të ngrej dhe në procesin që ka marrë përsipër, që nesër ne të jemi të qartë dhe të qetë se është vend drejtësia në vend dhe nuk është bërë gjë distrikash. Shabani? Shiko, unë ndryshe nga zotja Bileka duhet merë me dosin, ma ista ka qarkulluar në media. Sepse unë mendoj që kjo është një çështje sikur se përballë drejtësisë, ashtu. Ideja Bileka është mos ta gjykojmë ne. E kuptoj, po unë dua ta gjykoj. Unë dua ta gjykoj, sepse aty në SPAK, në GJKO do bëhet një gjyq penal ku zoti Meta ka përfaqësues të vet, ka ndoshta avokatët më të mirë paguar në Shqipëri, do ta mbrojnë, do ta argumentojnë, është një çështje penale. Ndërkohë zoti Meta dhe zonja Kryemadhi janë politikanë, kështu që ne na duhet bëjmë edhe një debat publik, pra debat politik. Dhe çka kam parë unë nga ajo që ka qarkulluar, nga dosja që ka qarkulluar në media? Kur e lexoja, ndjeja një indinjatë jashtëzakonshme të pabarazisë që është ndërtuar në këtë vend. Pra, unë shikoj se si një çift i ri, profesionist të rinj, pedagog, gazetar, avokat, duhet të punojnë dy jetë për të blerë një shtëpi. Një politikan që ka ardhur me këmishë, me kuadrate, nuk është biznesmen, ka jetuar gjithë jetën me rrogë shteti, jo vetëm që ka vila gjithandej, po i ankohej oligarku pse se ka me hamam. E dyta, unë kam parë se si 12.000 euro harxhohen në një hotel Four Seasons në Paris, nga më luksozë për parë Beyoncé, që 12.000 euro është qiraja e dy viteve të një çifti të ri. Unë kam parë prindet e mi që kanë punuar një jetë që 13 vjeç në fabrikë, të cilat u privatizuan dhe u shitën, dhe të dy bashkë për 2 vjet nuk i bëjnë 5.000 euro bashkë, ndërsa këto 5.000 euro ajo i kishë shkonë të blinë të çantë në Milano. Si është krijuar kjo pabarazi? Dhe SPAK-u aty ka bërë një punë të jashtëzakonshme për ta treguar të gjithë sistemin. Dhe ky sistem është ngritur kur grupet kriminale emërojnë deputetët, kur oligarkët porosisin ligje për të menaxhuar burimet natyrore, për të krijuar monopole të cilat del ngadalë pasurojnë këta dhe na varfërojnë gjithë të tjerëve. Kështu që pa dyshim unë duhet merrem dhe me këtë, sepse kjo duhet shmontohet dhe në fakt kjo po ndodh. SPAK-u po bën një punë të jashtëzakonshme për të shmontuar këtë sistem që është ndërtuar në 3 dekada. Dhe ajo që ne duhet të shohim është që këtu po fillon një epokë e re. Në qoftë se ne i bijem fatit me kokë, është tjetër diskutim. Thelbi është SPAK-u duhet të fuqizuar më shumë, duhet të mbështetet më shumë për ta çmontuar këtë. Por kjo është përballja e tyre, llogaria e tyre përball drejtësisë. Ata duhet jam llogaritë përball votuesit. Dhe SPAK-u, duke hequr grupet kriminale, duke çmontuar këto fije, duke arrestuar ata që na kanë vjedhur dhe duke sekuestruar pasurinë që përdori për bler vota, do i japim mundësinë atyre që të dalin përball votuesve dhe të japin llogari përball votuesve. Dhe unë mendoj, bindja ime është që vetëm të rinj, të cilët nuk janë pengi dosjeve të kaluara, nuk kanë borxhe oligarkëve, se si kanë marrë as vila me hamam, nuk i kanë as tu kanë bërë pazare me njëri tjetrin, dhe të cilët kanë interesin ta shemin këtë sistem një orë më parë, mund ta sillin ndryshimin këtë vend. Tanë ky është optika ime, kjo është optika ime politike. Pastaj padyshim që ka dhe një optik penale që zhvillohen paralelisht. Shiko, unë jam dakord me Andrin, se nuk është problemi që ne nuk kemi një dosje të plot të dalë për ta parë. Kaq sa ke thotë edhe Shabani, Bileka. Ne s'kemi, pra ne kemi ca copëza të hedhur në media, të cilët nuk na japin asnjë bindje të plot për një çështje, ëh. Do të thonë, nëse ndryshe për shembull për dosjen e zotit Berisha, për dosjet e 5B-s që ne kemi parë dosjen e tij, mund të japim edhe një gjykim ne, sigurisht më ai dim, si gazetar, si politikanë të tjerë, sepse është detyra jonë që ta kemi, ta japim ne një mendim dhe ta kontrollojmë të pushtet, ëh. Është punon mirë apo jo etj etj. Pavarësisht ekspertizës. Kështu që edhe në rastin e Medës do ndodhë dhe kjo, ne do të diskutojmë dhe për të Medin. Por në Medë që do kemi një dosje të publik, të plot. Ajo i dosje që jo me të copëza që janë aktualisht, thua. Mu aqë mi aftën për të parë paparazinë. To që shojmë, sigurisht janë revoltuse, se nuk mund temi ne që janë knaqish kur i shef pastaj... Kemi punuar një jetë. Zotja Bileka, punon një jetë, do të thënë, ky popull, sot mas 34 vitesh akoma detyrohet të çojë fëmijët jashtë, ndërkohë që pasuria natyrore që mund përdoret për ta pasuruar këtë kom,
është privatizuar nga ligje që merë në porosi. Ne dinim të se na i thotë Transparency International, po tani e kemi parë me prova nga SPAK-u. Po pa dyshim që është indignuese kjo. Sepse ajo pasuri natyrore që na përket gjithë, këto monopole që pengojnë tregun, që nxjerrin nga tregu konkurrencën, që dobësojnë ekonominë e tregut dhe mundësinë që çdo i ri apo çdo njeri të futet në treg të konkurrojë, të gjitha këto e kanë varfëruar këtë popull. Dhe kjo është padyshim që kjo është shumë e rëndësishme politikisht. Pastaj diskutimi penal, ata do të japin llogarinë SPAK, ne as nuk e mbrojmë, as nuk i fusim dot në burg këtu. Nëse nga kjo i thotë Andri, unë them që mendoj që në fakt është domosdoshme sot që ne të kemi një jetim pasuror për gjithë politikanët që kanë pasur shumë pushtet në Shqipëri. Plotësisht dakord. Okej, shikoj se dua mos ta mbaj vetëm ndjes Anton, sa të thotë diçka fatosi dhe pastaj ta lë të lirë. Po. Diçka të vogël. Shikoj, në fakt ishin dy gjëra që të dyja dolën gjatë bisedës së zotit Shabani dhe kolegut Abilekaj. Atëherë, po nis nga e fundit. Fëmijët janë shtetit i ka çuar dhe Ilir Meta dhe madje janë shtetit i ka fëmijët i ka dhe me të gjitha ato terezitë veta të ngritura, por nuk kanë vëmone. Po s'ka nikur si puna ime, domethënë këtë desha toja. Kjo është numër 1-shi, kurse ajo gjëja tjetër që do thoja në lidhje me hetimin, ato copzat e hetimit. Kam pasur rastin, pra se unë uthrita nga SPAK dhe e pash dosjen e Metës, jo e lexova, të mirë kuptohemi, vetëm thjesht pash ato fashikujt, dhe dosja e Metës atëherë ishin gati 3 pirgje të mëdhenj dosjesh nga 1 metër e ca, do më thëtë të mbështetura në mur, në rast aty në mur. Kështu që mendoj që SPAK-u ja ka bërë hyzmetin kësaj pune, ashtu si që themi ne popullor, që ja ka bërë hyzmetin tamam, pasi është përpjekur dhe çdo lloj detaj që dilte përpiqe që të bënte një fashiku më vete. Pra çdo detaj ka nga një fashiku. Dhe fashiku i kuptohet që do më thënë mund të ketë dhe detaje të pa përdorshme, detaje të pa vlefshme, ndoshta dhe detaje që mund të jenë dhe përkundër të kësaj pune, pra përkundër akut. Po gjithsesi hyzmeti i është bërë tamam nga të gjitha anët. Pra çdo lloj detaji, çdo lloj deklarate mediatike, çdo lloj le të themi e folure, çdo lloj përgjimi, çdo lloj pjesë nga dosjet e tjera, pra që ka pas dieni, janë marrë dhe janë vendosur. Pra është marrë shumë seriozisht po thoni, kjo është ideja. Po. Seriozisht është punuar për dosjen e Metës, kam përshtypjen se është punuar nga 3 prokuror, po, tre prokurorit dhe disa le të themi dhjetra hetus. Në mos gaboj Koka, Sotir Klapi, Dumani dhe Kraja. Okej, po është e qartë. Ju thoni që çështja është marrë tepër seriozisht dhe ka pasur edhe hetues edhe prokuror të çështjes që janë kujdesur për të. Mirë, Fatos, të përshëndes dhe të falenderoj shumë për sot. Falenderoj edhe ju. Faleminderit shumë. Për pak çaste do kemi publicitet dhe do të na bashkohet në panele dhe Esmeralda Demira, e antare e Partisë së Lirisë.